Rrethimi i parë i kërujes ka ndodhur në vitin 1450, ku një ushtri osmane prej rreth 100.000 trupash janë caktuar që të rrethojnë Krujën në Shqipëri. Lidhja e Lezhës dhe udhëhequr nga Skënderbeu pasoi moral të ulët pas humbjes së Svetigradit dhe të Beratit në vitet 1448-1450. Megjithatë, këshillat e Skënderbeut dhe të klerit, të cilët pohuan se kanë pasur vizione të ëngjëve dhe të fitores, i dha luftëtarëve shqiptar moralin për të mbrojtur kryeqytetin e Lidhjes, Krujën, me çdo kusht. Pas largimit nga një garnizon i mbrojtës prej 4.000 njerëzve të tij të besuar në togërin Vranakonti, Skënderbeu ngacmon kampet osmane rreth Krujës dhe sulmoi karvanet e furnizimit të ushtrisë të sultanit Murati i II. Pas disa pushtimeve të dështuara të Shqipërisë nga kapitenet otoman, Murat II rrethoi fortesën e Svetigradit në 14 maj 1448 me një forcë prej 80.000 burrash. Svetigrad ishte një pikë rëndësishme strategjike pasi kontrolloi rrugët nga Maqedonia në Shqipëri. Garnizoni i vogël i përbërë nga shqiptar, bullgar dhe europian të tjerë mbajti fortesën ndërsa Skënderbeu sulmoi kampin otoman nga jashtë. Pasi osmanët helmuan pusetat, një grup mbrojtësish vendosën të hapnin portat dhe të lënin turqit, duke i dhënë kështu kontrollin e kështjellës osmanëve. Sultani u utoroqi nga Shqipëria dhe Skënderbeu rrethoi Svetigradin më 23 shtator 1448. Pas disa sulmeve të dështuara, Skënderbeu ngriti rrethimin dhe u tërhoq.